çfarë problemi kam nëse dal imam? Ç'është problemi në imamit? Nuk mundesh me dal imam edhe me shpërblej Zotin si muezin. Po ç'është ajo? Nëse me ti jam të fol, po se kam me ti. Do më thonë, ai që del imam e ka shpërblimin e imamit, ai që del vet falet e ka shpërblimin për vet që falet, ai që falet me xhamat e ka shpërblimin që falet si xhamat, 25 ose 27 se va. O miro, se cilin njëherë me dal imam, po sa qërish është mirë me e thire zane. Mundoj në për xhamia, nëse mundi me e thire zane, o mirë, se cilin për rrështë njëherë me e thire. Unë se kam zanën e mira, më një ditra herë këmë thirë në dijansë. Edhe kanë të, aaa, qeki. Se zonin e keqin.